Po sot e kena pak një fest më të veçantë se është edhe një vjetori I... Nëse mund të ashtuji si blok I ri, I... Po, e zbulu. E zbulove tani e vjena e tjeta. Kritit e aksa është vetëm me pas një vend ku njerëz mundën me I tru këto gjësan dhe me të regu historin. Kretë historiat kanë me u shfaqë në gjuën Shqipëra dhe në gjuën Angleze. Nuk ka pos YouTube, ku këmë fillu, nuk ka pos internet, nuk ka pos... Vic një messenger o kompo, të s'ke mund me... Tell me how many more times does it take to get smarter? Don't need to deny the hurt and the